Nën patronatin e Ministrisë Kulturës, Rinis dhe Sportit është hapur java evropiane sportit që zë vend në javën e fundit të muajit shtator e që ka për qëllim mbledhjen e përfaqësuesve dhe dashamirëve të sportit. Java evropiane sportit Be Active ka karakter zhvillimin e aktiviteteve të ndryshme sportive, por jo garuese. Aktiviteti i llojit të till u zhvillua sot për herë të parë në Gjilan, ku mblodhin zënësit e klasave të pesta me qëllim të argëtimit të tyre përmes lojrave të ndryshme që u zhvillua në stadiumin Ndimës në Gjilan. Koordinatori i Departamentit të Sportit në kuadër të Ministrisë Kulturës, Rinis dhe Sportit, Daud Thaqi, njëherit këshilltari i Ministrit në Ministrin Përkatëse, tha se Kosova tashmë është pjesë e mekanizmave të ndryshme evropiane, si që është edhe organizimi i javës evropiane të sportit, ku për herë të dytë Kosova po merë pjesë si organizatore me të drejta të barabarta me Komisionin Evropian. Gjithsesi, madhështia javës evropiane të sportit nuk do të kishte krenarinë vetë pa përfshirjen e mbretëreshës së sporteve, siç është ndryshe në gjuhën e sportit atletika. Andaj përgëzoj për gjithë ata të cilët kanë kontribuar që aktiviteti atletikës të jetë pjesë e javës evropiane të sportit dhe të jetë kontributin e saj që populariteti dhe aktiviteti i kësaj jave të ndihet edhe të gjithë fëmijët, të gjitha grupmosha siç po shoh edhe këto. Po dashur me zgjat, ju uroj një lojë ferm, një garë të mirë dhe pa probleme. Kurse drejtoresha në Drejtorinë për Kulturë, Rini dhe Sport në Gjilan, Deniza Limani, në emër të kryetarit të komunës Lutfi Haziri, ka falenderuar Ministrinë e Kulturës, Rinis dhe Sportit për këtë organizim. Gjersa ka falenderuar edhe të gjithë pjesëmarrësit në aktivitetin fizik në kuadër të javës evropiane të sportit. Jemi sot këtu bashkë, me ju bashkan gjithë këtë aktivitet edhe më konë me ju vësot deri sa të përfundon këtë dy orë ky aktivitet. Besoj që kemi me kalu shumë mirë, është një aktivitet vetëm për juve, është mendu për juve jo garus, po me lutje mu knosh bashk, edhe me marë mësim sa më shumë. Mësimi krej qëllimi kësaj është që ju ta respektoni një një tjetërën, të luni bashk edhe të vazhdoni normalisht me ungrit sa më shumë edhe asë njerë motivin mos me hupë. Unë e falendroj Ministrinë e Kulturës, për këtë bashkëpunim që ka po me komunën e Gjilanit, respektivisht në vetë kryetarit Hazire, i falenderoj. Programi i atletikës për fëmijë është realizuar edhe në përvende të ndryshme të botës e që njihet si Kids Athletic. Ndryshe, java evropiane sportit Be Active monitorohet dhe mbështetet nga Komisioni Evropian.